Rrugët u përgjakën sërish. Një aksident i rënd u shënua këtë të mërkurë në aksin Vlorë-Orikum. Kjo makinë tip Ford Focus doli nga rruga dhe përfundoi e përplasur me një shtyllë betoni në një objekt pranë radhimës. Siç tregojnë pamjet, goditja ishte e fortë. Shoferi dhe pasagjeri që udhëtonin aty mbetën të plagosur dhe të bllokuar brenda mjetit. Për pasoj të plagve, Savio Dimojani, 21 vjeç, ndroi jetën në spitalin e Vlorës, ndërsa shoferi, Arif Canaj, ndodhet ende në gjendje të rëndë. Ndërsa shkaqet e përplasjes janë ende nën hetim. Për gjithë shkurtit në rrugët e vendit janë shënuar disa aksidente të rënda, ndërsa muajin e parë të vitit u regjistruan 158 aksidente me 17 viktima dhe 184 persona të plagosur. Sipas të dhënave zyrtare të Instat, viti 2021 u mbyll me 197 viktima dhe 1860 të plagosur në 1376 aksidente. Shpejtësia e lartë televizjes, përdorimi i celularëve dhe pijeve alkolike, sipas ekspertëve, janë shkaqet kryesore që po vrasin shqiptarët në rrugë.